e ele ter na existência pública sou. Portanto, nunca dúvida nenhuma. Gjitha proceset që të qojnë deri në dëmarkim të fundit të kufinit dhe nuk do të lejoj maskën që të mund të nga përvijel që mund të nga vijel asë një copë tokë dhe drejtim të bjeshme tonat bukura strategjike Trukovs, Deçanit, të Isogut, anë kanë Kosovë. Ne do të kemi mundësi të ndëgjojmë gjallë të bukura të mira nga shtetin me traditi malit të zi, i cili po kërkon që edhe mund të rishikojmë, sepse jemi fshin të mirë dhe të shikojmë edhe që është teritoriale, që është e mirë se ardhë, kurse një Isa Musa, një klike ti dhe më hypeve ti për rreth, pritonë që të mund të ullet dhe të marë pjesën e vetë, cilën ne kemi me shekuj aty. Rëndaj duhet me zdo kush të esim për para dhe të shkojmë bashkarisht kështu. Kërkesa Mustafës që mund të bënë me disa ekspert në komtarë, pa redukuar marveshjen dhe pa ullë për topë raportin e Murat Mehes dhe të Tefik Bashës nuk mund të bisedohet. Falënderit.